cilë që seanca të rifilon të disa minuta me vënesë, nërko që më pas ishin avokatët e personave të dyshuar të cilët kërkuan kohë të njëheshin me aktet dhe materialet e sjella nga ana e prokurorisë të Tiranës. Dhe gjatë zhvillimit të seancës ka pasur diskutime dhe debate të ashpra midis palëve mes prokurorit, por gjithashtu edhe personave të dyshuar të cilët kanë kërkuar apo kanë diskutuar dhe debatuar me prokurorin e çështjes në lidhje me faktin se në momentin kur janë marrë deklarimet e paraprake nga ana agjentëve të agjencisë së mbikëqyrjes policore, sepse duhet theksuar që ata nuk janë pyetur nga agjentët antidrogës, por janë pyetur nga AMP-ja për shkak të incidentit që Enea Sulejmani pati me një nga efektivet e policisë i cili e plagosi në tentativë kur Enea Sulejmani po tentonte të largohej, duhet theksuar që ata kanë ngritur pretendime që dëshmit paraprake, të cilat janë në proces verbale që u relatuan nga prokurori i çështjes, nuk duhet të merren për bazë dhe nuk janë të vërteta, nisur edhe nga fakti se janë dhënë nën trysni. Po ashtu nga ana tjetër, sipas tyre, to deklarime paraprake janë dhënë pra prezencën e avokatëve të zgjedhur prej tyre ose të familjarëve, gjë e cila nuk është lejuar që të marrin pjesë nga agjentët e agjencisë së mbikëqyrjes policore sipas debatit dhe diskutimeve të cilat janë zhvilluar në seancën gjyqësore. Po ashtu nga ana tjetër, një tjetër pretendim ka qenë edhe fakti se të paktën shkëlqim ose treni dhe Igdi Bege, po ashtu edhe efektivi operacionale Elvis Shkurta kanë mohuar kategorikisht që të kenë lidhje që të jenë të përfshirë me çështjen e trafikut të 1 kg kokainë që u gjet në automjetin e në pronësi dhe po drejtohej pikërisht në momentin ku ndodhi dhe arrestimi nga Enea Sulejmani, ndërkohë që nga ana tjetër avokati i Enea Sulejmanit po ashtu edhe ai ka mbajtur qendrim mohues, por në përfundim gjykata ka vendosur të caktojë masën e sigurimit të arrest në burg pa afat për Enea Sulejmanin, ndërsa për tre të tjerët, shkëlqim ose trenin Igdi Begën dhe efektivin operacional e Servisë Shkurtra ka caktuar masën e sigurimit me burg me afat deri në 16 maj të këtij viti në mënyrë që të saktohet për roli që ka pasur secili prej tyre, kanë pasur apo jo në dieni, sepse të paktën për sa përket efektivit të operacional e Servisë Shkurtra i ka pretenduar që nuk është ai personi dhe posëduesi i numrit britanik i cili është pretenduar dhe ka dalë nga komunikimet e personave të tjerë që ishte shënuar me nofkën Ervisi i pazarit, por gjithsesi nga ana tjetër ai pretendon që nuk ka lidhje me atë numër, nuk ka të bëjë fare me çështjet e trafikut të drogës dhe po ashtu nga ana tjetër ka kërkuar një masë më të butë sigurimi edhe për shkak të problemeve shëndetësore që ka djali i tij mitur. Ndërkohë Enea Sulejmani ndodhet ende në spital. Po, Enea Sulejmani ndodhet ende në spital, në momentin që do të jetë në gjendje të përmirësuar shëndetësore, do të largohet më njëherë në ambientet e paraburgimit. E qartë. Të falenderoj atëherë Glidona për informacionin që na përcolën të lidhet drejt për drejt, ishme me gazetaren Glidona Deansi, pra burg pa afat për Enea Sulejmanin, i cili është plagosur gjatë operacionit të policisë, ndërkohë që për tre të arrestuarit e tjerë, burg me afat deri në datën 16 maj, ka caktuar gjykata e Tiranës. Do të vijojmë me të tjera materialet përgatitura.